Ky emision mundësohet nga Konrad Albania. Mirëmbrëma nga Paper FM. Unë jam Anila Sulstarova dhe ky është emisioni Fije Jeta. Siç ti e di, në këtë emision ka edhe një rubrik që quhet Në dhomën tjetër. Zakonisht në dhomën tjetër unë kam të ftuar gjithmonë personazhe që më tërheqin shumë për t'i zbuluar pak më thellë, po jo vetëm. Sot kam ftuar dikë që disa nga ju e njohin, sa i vjen nga bota e radios, por nuk e njohin, din pak dhe historinë e tij sepse po e ka bërë publike, por nuk e njohin për mënyrën si ai mendon. Ai është nga ata njerëz që nuk e ka problem të flasin, por e kanë shumë qejf të mendojnë. Mendon gjatë përpara një pyetje, është i sjellshëm kur do të shmangi në përgjigjet që t'jep, ose kur nuk do të përgjigjet. Ai njihet për jetën, për punën, për humorin, ndërsa vëmendjen time tërhoqi për thjeshtësinë. Thjeshtësinë dhe një lloj përulësie që rrallë gjen në mjediset e radiove apo të televizioneve. Mua më vjen mirë që ky njeri nuk e ka humbur këtë lloj përulësie dhe është, siç i themi, me këmbë në tokë. Sot i ftuari im është Adi Pojana. Mirëmbrëma Adi. Mirëmbrëma. Si e? Mbarova me shumë mirë. Po prisat mbaroje sepse ndërkohë gjithë këto fjalë bëjnë pak emotiv. Vërtet? Po, patjetër. Kur flitet për ty, për çfarë të preku? E para herë ky sfondi muzikor, rrethuar me dy vajza të bukura. Faleminderit, të studio është dhe hajde. Dhe tani detyrohem të impostohem pak për të bërë ai që ti do. Jo. Ja, patjetër, po për të shkuar emisionit, pra. Për të shkuar emisionit, patjetër që unë nuk do dal nga lëkura ime, se ndryshe pastaj do bëj gabim të madh, që quhet hipokrizi. Po. Dhe këtu i ftuar pikërisht se ti nuk di ti je i tillë. Që të falenderoj për ftesën, më bëre që të shoh Tiranën mbas kaq kohësh në orën 9 darkës. Se unë mbyllem herë tani, për shumë kohësh. Ndodh që dal, patjetër. Kur e nis ditën ti? Shuam 6:30. Si është dita jote? 6:30 zgjohem, zbres poshtë tek një lokal poshtë pallatit, marr kafen, e pi lart. Një zakon që më ka ngelur që nga koha pandemisë. Dhe shijoj kafen lart. Pastaj me detyrat e shtëpisë, që është sistemi i gjërave që duhet rregulloj, larje, shplarje, se unë jetoj vetëm. Dhe pastaj vazhdon aktiviteti fizik, që është marrja e biçikletës, ajo biçikletë që tani më shkthyer në rangall, por që më bën punën. Dhe është bashkëudhëtarja jote? U bë vite, dikur para se të vite biçikleta si pasuri në pronën time, dilja në këmbë. Po që e shoh që do dal prapë në këmbë se biçikleta po jep shpirt. Po ajo që nuk jep shpirt është natyra, Nila. Që pra aq kohë sa natyra nuk jep shpirt, mjafto të kemi këtë nevojën për dash me biçikletë, dash në këmbë, pra natyrës për t'u largu zhurmës dhe kaosit që ka Tirana. Ose për të gjetur një mënyrë për t'u largu nga gjithë kjo, si ta them, zallamahi, kaos. Se problemi është që ka dy lloj kaosash, që është kaosi i jashtëm dhe i brendshëm. Po zakonisht ky i brendshëm ngarkohet edhe për kaosit jashtëm. Po, lidhen bashkë. Edhe për të gjetur ekuilibrin, më të gjesh një zgjidhje, nuk është puna. Madje un kam një si shprehje time që them kur më pyetën më çfarë bëu, më çfarë merresh Allah, si e kalu ditën. Rutinë them unë, rutinë për rutinë e shëndetshme. Okej, rutinë e shëndetshme. Kështu që rutinë është për gjithë jeta. Që mos për rroktarët. Po. Ti ke dështuar në jetë? Çfarë pyetje? Po, shiko, edhe këtu ku jam, po t'i referojmë ëndrave tona të dikurshme, patjetër dështim është. Si kanë qenë ato? Ëndrat? Që ëndra ke pasur ti që
Kur kthen kokën, paktën duhet isha i person tjetër, më i kualifikuar dhe shumë i aftë për çka jam tani. Do doja mos kisha një histori të gatuar vetë nga durët e mia. Dhe funditës pastaj kam përshtypjen që gjërat do ishin ndryshe. nëse ti nuk do kishe bërë gabimet që ke bërë, kush do ishe? Po, shiko, e mbroj me shumë fanatizëm të vetë ime dy gjëra që do më shkonin jashtëzakonisht. Leku dhe dia. Do më shkonin shumë. Po të dyja nuk arrita të siguroja. Jo? Ja. Flas për dijen dia. Çfarë është dia? Po dia është një shkollë e mirë, Nila. Jo këtu në Tiranë. Për atë Tiranë që ne njohim, për atë shkollë që ne njohim, jo se nuk ka përgatitur njerëz staft shkolla shqiptare, po nuk kam shumë rezerva për këtë. Po që nëse do kisha mundësi të kthesh edhe një herë vitin më parë, një shkollë të mirë diku jashtë shtetit. Do në shkollë jashtë shmase. Do të thënë nëse do riktheheshe në një pikë të jetës tënde, në cilën moshë do të riktheheshe? Po, le të themi 18 vjeç. 18 vjeç. 18 vjeç. A ka një moment që ti ke në mendje që pikërisht në moshën 18 vjeç ti nuk do kishe bërë gabimin që bëre, zgjedhjen që bëre? Që në moshën 18 vjeç nuk isha zgjedh akoma gabimin, thjesht kisha zgjedh një mënyrë jete për në atë kohë, mënyrë jete. Po flasim për kohën e diktaturës. Por kur kujtoj rinin time ose fëmirin time që ishim nga ato fëmijë që donin të binin pak në sy, raport me veshjen. Llogaritë e veshja duke u sajuar në mënyra më minimaliste, po thjesht pak të binin në sy nga të tjerët, ose rrymat muzikore që donin të dëgjonin në atë kohë, që ishin totalisht ekstravagante për kohën. Kështu që gjitha këto bashk pa njoft fare se ç'është sistemi demokratik, kapitalist. Dhe ky është një nga gabimet më dha që unë të paktën i mora atij sistemi që kishin në kokën tonë, i morëm gjërat më të këqija. Kur ky sistem kishte gjëra akoma më të mira për t'i marrë. Nuk e di, jam lart me zërin? Hajde. Je në rregull. Okej, mirë. Dhe çfarë do ti kishe marr? Kujt? Sistemit? Patjetër shkollën, Nila. Shkollën, Nila, sesën do të vjezor ta them nga vetja, po ta thash një herë. Dy gjëra do më shkonin jashtëzakonisht dhe e mbroj me shumë fanatizëm këtë gjë. Dia dhe leku. Shkojmë bashkë ato. Po ti ishe i pasur, çfarë do kishe bërë? Tani i pasur varet se si do shkonim tek pasuria, nëpërmjet punës apo nëpërmjet marifetave. Përveç dijes. Tani i pasur mund të jesh edhe nga fati një trashëgimi të mirë nga prindrit. Ëh. Tani ajo kohë që s'arrita ta kuptoja se ç'është paraja. Dhe më e forta është se unë fillova të bëja një jetë, edhe këtë e kam thënë shumë shpesh, që fillova të bëja një jetë pra kur erdhi demokracia, pra kapitalizmi, fillova të kërkoja dhe dashuroja qefin, pa siguruar atë që e blen qefin, pra që është paraja. Dhe ky është një gabim i madh, po në atë kohë qefi u bën edhe pa para. Sa vjeç ishe ti? Unë 19 vjeç kam ikur ushtar. Në moshën 21 kam ardhur nga shërbimi i detyrueshëm ushtarak. Pra në moshën 21 vjeçare kam qenë në Tiranë. Unë i bëra detyrat e mia fakt në atë kohë, për një jetë më të mirë. Tentova të ikja në Itali, arrita të ikja me anijet e famshme të gushtit të 91-shit. Nuk pata sukses, qëndrova një javë në stadiumin e Barit. U ktheva, tentova edhe një herë tjetër, pastaj aty kuptova, dhe këtë ta them sinqerisht, kuptova që nuk iket në Europë në atë formë, se ndjeja që e kam ndier vetëm shumë europian edhe që fëminila. Edhe në ato situata që pash, në dy variantet e ikjes time, herë në Itali dhe herë në Greqi, që e kam parë veten në mënyrë shumë fyese, se normalisht. Të shkosh në një vend si Italia, ashtu pa lar, pa kreur,
të trajtonin ta si një, nuk e di historinë e stadiumit të famshëm të Barit, po është një histori e gjatë që për ta tregu, dhe ndërkohë kam ardhur nga këto dy dështime, kam thënë jo, nëse do të ikësh në Europë, ik si njeri, në këtë formë nuk iket. Dhe në këtë lloj udhkryqi të atyre viteve, që më tepër tek mua nënte kjo pjesa e shfrytëzimit të lirisë për të kapur ato mangësi që na kishte dhënë demokracia, që ishte befrimi, ishte qefi, ishin vajzat, ishte kërcimi, ishte puthja, ishte dashuria, prania e vajzave në rrethin tënd shoqëror, etj. Pastaj ajo fillo të merr rutina e kësaj të kënaqësie, depozita për ta mbushur, është aq e madhe sa ti nuk e mbush, dhe gjatë mbushjes ti merr dhe mbeturina siç është abuzimi me drogën. Edhe kështu pastaj në mënyrë rakapjekti në gjuhën popullore, ti bëhesh një masë e gabuar pastaj për veten tënde. Atëherë ke qenë i dashuruar? Patjetër që qenë dashuruar, po. Jo, mund mos jetë patjetër. Po jo, shikoj. Vajza dashurohet në çdo lloj forme, mjafton të jetë vajzë, unë kam dashuruar. Sepse është e bukur vajza. Vajza është e bukur. Po pastaj kur hyn këto dobësit mashkullore që janë kur ty vetë janë qef, ti do çutizesh pastaj lule. Këtu pastaj fillon dhe dobësohet kjo pjesa e ndjenjës dashurisë. Thjesht je një mashkull që ti do të bësh më tepër të respektosh mishin se sa shpirtin. Pastaj pjesa më e rëndë është pjesa e abuzimit që të bën të varur dhe të A ke nxjerrë një kuptim nga gjithë varësia? Nga ai që ti gabimi. Do të them diçka. Në moshën 18 më që më pyete çfarë moshë. Nuk e di, është një lloj gjykimi sipas shpjegimit tim. Ajo më duhet. Duhet. Shikoj, nuk e di, e përdor ti si shprehje. Unë e përdor shpesh, ose e kemi dëgjuar shpesh nga të tjerët, e kemi thënë dhe vetë, për njerëz që kanë qenë gabimtar, edhe ti pyet, edhe ai gabimtari mbas shumë e shumë vitesh i dëshpëruar i drejtohet nënës, vllajt, motrës, shokut, fotore. Mbas shumë vitesh i drejtohet, "Ky çamet që ndodhi në jetën time." Edhe përgjigja vjen shumë e thjeshtë, vete gatove kulaçin tënd. Apo jo. Tani i kthehemi moshës 18 vjeç. Në fakt në këtë moshë natyra, Zoti, familja ka pajisur me ingredientë të bazë për të ndërtuar, për të bërë bukën ose kulaçin e jetës tënde. Pa të ka dhënë mielin, ka dhënë ujin, kripën, sodën. Dhe ndërkohë që unë kam ndarë në dy kategori, pra negativët dhe pozitivët. Dhe negativët që është rasti im, që bëjmë duke gatuar brumin, për të bërë kulaçin e jetës, në mënyrë naive themi, po sikur ti hedh sa grimza droge kësaj, mos bëj një kulaç më të mirë. Po sikur ti hedh pak erza të natyrës, dembelizëm, se mos del kulaçi akoma më mirë. Po sikur ti hedh erza të një natyre tjetër vesi. Kurse pjesa tjetër e mirë i thot, po sikur ti hedh pak djersë pune bukës. Po sikur ti hedh pak vullnet, pak dije, për ta bërë kulaçin më të mirë. Edhe mbas 20-30 vitesh pastaj, kur vim në këtë dështimin që sapo thash, vjen kjo brigja, vete gatove kulaçin vëlla. Kështu që ne konsumojmë kulaçin e jetës tonë. Patjetër. Dhe tani unë për të mos qenë tragjik, sepse kulaçi im është i mirë në këtë moshë që kam, po është një kulaç që e konsumoj për veten time dhe për familjen. Nuk e kam kulaç për t'ia dhënë tjerëve, sepse nuk është një shembull i mirë. Kështu që për veten time po, kam një kulaç të ripunuar rishtas mas shumë vitesh, po që e kam vetëm për veten time. A ke nxjerrë një kuptim nga gjitha ajo histori, nga gjitha ai proces gatimi i këtij kulaçit tënd? Gabimi ky është, pra, mjafto të respektosh. Jo, një kuptim. Për gabimi yt, atë ka dhënë një kuptim të ri për veten, për jetën. Kuptimi ky është, pra, mos bësh gabime në jetë. Okay. Por nuk e di si ta them, është dhe vonë. Nëse do kuptimin e vërtetë të jetës, a kupton? Problemi është që këto gabimet tona, fëmijët tona, me që kemi një hapësirë mediatike, gjithmonë e kam shfrytzuar këto jo për të treguar historinë time, se sa historitë tona të kthehen më tepër si mesazh për ata që na dëgjojnë, për një brez saktuar.
Kështu që mesazhi ka më tepër rëndësi se sa kuptimi se si e kuptojmë në jetën tani. Jeta për mua tani është normale. Jetojmë. E kemi të racionuar atë pjesën e oksigjenit që takojmë për të thithur çdo ditë. Kështu që Okej. do dalim më vonë besoj. Jo, patjetër. Shiko, Nila, ne kemi folur para pak ditësh, edhe më thej që do të nis pyetjet, dhe në fakt kjo është mënyra më profesionale e një moderatore që ndërton një emision të tillë. Po në fakt gjithë gazetarët, moderatorët që duan të bëjnë një emision, patjetër e ndërtojnë me një skalet të caktuar. Unë i mora pyetjet, i kam parë vetëm një herë sepse nuk doja. Për një arsye vetëm sepse nuk dua të impostohem. Dhe unë të mësoj tani se si të përgjigjem pyetjeve tuaja. Kështu që duhet të jemi drejt për drejt. Nuk kam frikë fare të dal keq. Nuk kam frikë fare të jem ky. Dhe aq më tepër që në këtë kohë kaq problematike Nila që po jetojmë, unë e shoh Shqipërinë të paktën, mbuluar me një tis reje të zezë që është reja e mashtrimit. Një mashtrim i madh Nila. Njerëzit mashtrojnë gjithkohës, gënjejnë, hipokrit. Nuk e di e ke ndjer. Sigurisht. Jetojmë në të njëjtin vend dhe Ballkani duket sikur është njësoj. Është një mashtrim i madh, njerëz që mashtrojnë, dalin ekraneve, edhe dikush ma bit kjo. Ore, dalin gjithë nëpër ekrane, punë, ti, ai, ajo, zgjedhimi foljes jam. Dhe ti dallon që ore, gjithë të mirë valla, po kjo e keqe nga vjen. Pra unë i mirë, ti i mirë, ai i mirë, gjithë pozitiv, gjithë flasin me superlative për veten, unë kështu, unë kam bërë këtu, unë kam qenë atje, unë i zgjuar, unë i ditur. Çfarë ndjesisht t'japin ty kur shikon gjithë këto figura kaq të përsosura që na kanë kushtuar? Nuk është, shiko, këtë perceptim ose këtë fakte kam më tepër sepse ne jetojmë në media, u bëm kaq vite. Edhe sikur mos i shohësh në ekran, kjo ndodh nëpër korridoret mediatike, kjo hipokrizia, mashtrimi. Njerëz që janë me 10-15 fytyra. Madje kisha qef diskutoj edhe për një problem, nuk e di a ekziston në Shqipëri, po është problem që ka të bëjë me trurin, që është që s'ka lidhje, po që është ky personalitetet e shumë fishta, nuk e di, ekzistojnë? Po, ekzistojnë. Vetëm që në rastin që ti po thua janë zgjedhje, pra që unë zgjedh që të kemi nuk po flas për sëmundjen. Klinikisht është tjetër gjë. Tjetër gjë, po, tjetër gjë. Po unë kam përshtypjen që po shkojmë drejt kësaj. Edhe me vullnet libra, po kthehemi në njerëz me shumë personalitete. Po ti si ballafaqon këto situata kur përballesh me njerëz që kanë shumë masë, ka edhe që Shiko, Tirana është e vogël. Po. Ne po flasim edhe ti je djalë që i lindi i rrit këtu, kështu që ne i njohim që fëmijë, shumë njerëz. Po, ke ty ç'a shkakton kjo, po e di. Po tani shpeshherë është kjo pra që ne edhe ne vetë kthehemi në hipokrit Nila. Shiko, Halli, që të flasim pak për hipokrizinë se e kam thënë diku në një emision tjetër dhe një zonjë atje sikur më pak kështu si çuditshëm. Se i thash, shiko, andjesh ti hipokrit, po diskutoj tema e hipokrizisë. Edhe unë i thash, patjetër që jam hipokrit. Si jam hipokrit? Pra nëse ti zgjohesh çdo mëngjes dhe i vetmi pellg që ti do lash syt për të pastruar veten, është ky pellg i ndotur me hipokrizi, patjetër që ti do ndodhesh nga hipokrizia. Apo jo Nili? 10%. Jo, po të ndjek. Kështu që vetëm vazhdoj të pyes. Hipokrizia unë nuk, hipokrizia nuk e shoh si objekt, si gotë që e kemi te komodina. Nuk pëlqen këtu, është vendosur që tek dhoma tjetra. Hipokrizia është e brendshme, është në ajër, është fluide, është dëgjon. Nuk është objekt që ti e ndron, e heq, nuk pëlqen. Pas kam pak hipokrizi, do ta heq, do ta thy këtë gotën hipokrizisë. Jo, është aty. Pastaj si vjen hipokrizia, se si ndizet motori ynë që prodhon hipokrizinë. Unë kam përshtypjen veten time, në rastin tim është që furnizohet nga jashtë. Pra vjen informacioni nga jashtë dhe më bën dhe më hipokrit. Kur e ka veten që je hipokrit, ç'a bën? Filloj vazhdoj rolin. Vazhdon rolin. Po ç'a ndjesish ke nga brenda? Nuk e di, nuk të jap shpjegim në kësaj pyetje, sepse nuk se kam, nuk e kam. Jam i vetëm them që jam hipokrit për arsye të për të bërë një lloj kështu revolucionin në të folur, Nila, se të gjithë dalin sinqerta, kupto? Kjo është ideja. Kështu që ne sa pesh kemi, unë s'kam ndonjë peshë të madhe mediatike, kështu që nëse të gjithë ne
këta njerëz do të luftonin një herë vetë hipokrizinë e vet. Dhe duke thënë këtë gjë që po them sot, kam përshtypjen që të rregullojmë pak situatën, se nuk po e njohim s'po njohim as njerëzit e shtëpisë. Po e them për batut. Shumë vështirë sot. E kuptoj. Shiko, në nuk e di, a bie dakord me mua për pjesën e që është një fenomen ku janë filozofia e lakrës. Që është? Po se në rastet e komunikimit me ju si psikologë, për shembull, ti ke një manual pyetjesh atje që i ke studiuara. Po. Dhe normalisht pyetjeve ti do të më zhvoshkësh mua gjithkohës. Dua të kuptoj vetëm. Po pra. Po në ndryshim me lakrën dhe me qepën, sa herë që zhvoshk, qepa mbetet qep. Kurse njeriu vështirë t'ia gjesh thelbin se çfarë ka ai. Kështu që na hyn punë patjetër. Freudi këtu me psikoanalizën. Nuk di si do më zbërthesh ti për të kuptuar jam i keq apo i mirë. Jo, është e rëndësishme si e për ty, jo si e për mua. Unë thjesht dua të të kuptoj. Them që jam i mirë, patjetër do bëj gabimin e të gjithëve që kanë tendencën. Kam gabime, kam dhe unë xhelozira, kam dhe unë çmira, Problemi është që tek ne njerëzit që mendojmë që kemi dy pare men është aftësia e arsyetimit. Pra, arsyetimi në rastin e njerëzve të tillë është kamzhiku i këtyre ndjenjave negative. Pra, ti e godet gjithmonë, pra nuk e le të zhvillohen. I ke aty brenda xhelozin, çmirën, inatin, urrëtitjen. Edhe urrëtitjen. Na herë vjen njerëzit pozitiv, si jam unë hipokrit, si jam unë urryes. Problemi është se sa ne e nxjerrim pa urrëtitjen. Ne kemi shpirt, po thjesht pra i kam zhikur arsyes. Biri. Bap, derisa ta ngordhim ose nuk e japim. Si e ke ndërtuar kuptimin për veten? Shiko, unë kam përshtypjen që njeriu i duan gabimet. I duan gabimet si një lloj shkolle. Problemi është që ti kapësh në kohë edhe të nxjerrësh kuptimin e jetës. Se po im shoh faktit kuptimit të jetës, po nuk e di a jam unë ai që do i tregoj tjerëve se cili është kuptimi i vërtetë i jetës. Jo, do tregosh vetëm kuptimin tënd. Kuptimi im është që dua të jetoj gjatë dhe me dinjitet. Këtë kuptim kam. Dhe i ke ndërtuar gjatë jetës, për gjatë gabimeve që ke bërë. Shiko, unë marr përsipër flas për këto 5 vjet e fundit, që mbas pandemisë kam bërë një revolucion kokën time, se gabimet kanë vazhduar të më shoqërojnë edhe në periudhën pseudo të mirë të jetës time, Po që s'ja vlen ti përmendim se gabimet natyrës për shembull që ti ke pas punë të mirë dhe nuk ke ditur të zhvillohesh. Ose ke rënë në 5 lekë dhe i ke masakruar në mënyrë më brutale të mundshme. Edhe asnjëherë s'u ngritë në raport me financat. Edhe pse unë financat nuk është se tash i dua paran, po e dua paran që të vinë nëpërmjet punës ndershme. Se për të bërë para, ti e din këtë vend mund ta bësh shumë kollaj. Mjafton të shkelësh sa parime bazë. Po që unë nuk di të bëj para. Nuk di të bëj para. Pastaj është kjo puna e peshores, pra nuk duhet të lëm peshorja të marri jetën, pra. E peshorja ku nga një kraj janë gabimet dhe nga krau tjetër janë ato gurët që ekuilibrojnë peshoren. Kështu që nëse flasim për sot, për mua, di të them këtë që ta thashë që parë, që dua vetëm të kem 3 gjëra në jetë, që se flasim për kuptimin. Para du të kem familjen, shëndetshme, du të kem punën, që më prodhon ato të cop lek, ato të pak lek, s'ka rëndësi, dhe që të përballoj muajin me dinjitet. Sepse është histori e gjatë, çfarë raporti kam unë me paran ku nuk e ke, se sa poshtë të rrëzon kur nuk e para. Si ndihesh ti keq, si ndihesh ti... Si është ndihesh pa para? Skandal, Manila. Për ty si ka qenë? Skandal. Shiko, po flas për një kohë kur na duhej paraja për ditë. Duhej paraja për ditë. Koha drejqit. Dhe që po fillove të kërkosh para, Nila, ky është dinjiteti. Okay. Dinjiteti
mjafton mos shtrish dorën, kjo është e rëndësishme. Okej. Të dali llogaria e muajit tënd. S'ka rëndësi sa është hapi i shpenzimeve tuaja në muaj, paktën e di që ke një punë. Po në ditën e sotme pra është bërë pak e vështirë. Prandaj e them, kam frikrat e mia në një Është qartë. Kur ke qarë për herë të fundit? Kjo nuk tregohet. Jo, nuk Po tregohet. Nuk thash arsyen, thash Shiko, vetëm kur. Ndoshta bravo, Ajdi. Kur kujtoj nënën, që t'jem, kujtoj nënën, vetëm ajo më bëjt qaj, unë s'para qaj, unë jam i rob që me dorën time i dhash kam zhikun. Okej. I dhash, s'pe i them Zotit, po nuk e di, po i themi Zotit, që më rahu, po me dorën time ja dhash. Kështu që Gjithsesi, kam kalu situatat vështira, situatat bukura, patjetër. Kështu që ti e di që njerëzit gjithmonë anojnë pak nga hallet sesa nga gjërat e qefit që ka bërë ose periodat e mira të jetës. Po nuk do të justifikoj fare gjithë periudhë të çuar dëm, Nila. Shumë gabim. Ma beson, Nila, shumë gabim. Edhësh 20 vite. A kishe zgjidhje? S'kisha zgjidhje. S'kisha zgjidhje. E vetmja zgjidhje ishte mënyra më ekstreme që erdhi në mënyrën më të beft, pa e ditë nga kush, më mirë që mos e di, por që më bëri një nder jashtëzakonisht të madh, që jeta më hodhi Të në shkundi, po. Më hodhi në burg. Dhe më hodhi një moshë që isha goxha i madh, isha gati 39 vjeç. Këtë ca vjeç. Ai sa kujtoj. Dhe ajo ka qenë një periudhë reflektimi shumë e fortë. Kur thuhet gjithmonë ajo me veten tënde që a do ky është stacioni i fundit, s'ka më. Merr këtë trenin, shko te stacioni, nëse do të shkosh. Nëse do dalësh prap, do fillosh prap me gabimet që ke bërë, s'ka më stacion. Ja dola. Ti e morë stacionin e fundit. Po. E mora, pastaj gjithmonë, shiko, jeta shoqërohet edhe me të copë zafati, ha? Dhe unë hyta ato njerëz që kisha edhe pak fat. Po që nuk po e shtilloj më tepër, se s'do dalin ca histori që... Jo, dakor. Ky është momenti në fakt që të vëm një nga këngët që ti ke zgjedhur. Shiko, në këtë moment për të cilën këngë do ta ka ënda. Ja lëm hajde, ka vënë një kështu Dire Straits, Heavy Fuel. Më pëlqen, është ritmike. Për ty, Adi. Radio Paper FM 91.1 ose në aplikacionin tonë. Sot në studion e Paper Tirana është rubrika në dhomën tjetër dhe i ftuar është Adi Pojana. Në një intervistë jo shumë të thjeshtë, duke ndjekur gjithë lëvizjet e Adit. Edhe heqjen e syve dhe përpjekjen për të gjetur përgjigje në studio. Jo, vijem siklet dhe e gjej këtë qetësinë duke bërë këto lëvizje, kështu si gjeste jo shqeta. Po thjesht po përpiqem ti shpjegoj atij që po nget makinën tani ose dikujt që është ulur afër radios. Kjo është, jemi këtu duke sikur flasim bashk, unë ti dhe Ajdi, po ndërkohë po na dëgjojnë dhe të tjerët. Kështu që problemi është se mirë ja morëm zemrën njëri tjetrit në këtu, brenda problemi është ja marrim zemrën atyre jashtë. Për ato që do themi, ha, po them që. Adi, a ka diçka tek vetja jote që të ka surprizuar? Po, kjo aftësia fizike Nila që ka provu gjithë ato siklete dhe nuk e di pse vazhdoj të jem kaq aktiv fizikisht, ëh. Edhe me shumë gabime në kurriz. Por më surprizon kjo, ndoshta është genetike, nuk e di. Edhe i kam vënë dhe një afat jetës time. Të vdes. Sa që iku dhe nëna ime nga kjo botë. Ai është afati? Po, 86 vjeç. Okej, po. Ke kohë. Kam kohë. Ke rrugë për të eksploruar. Këtë e bëj për nënën time, jo se. Mua në fakt
ke ty, po jo vetëm, tek gjithë ata që kanë shëru veten, më ahnit fuqia për ta shëru veten. Sidomos ndaj çështjeve që janë shumë të vështira të shprangosesh. E vërtet Dhe është. do doja që t'ja njihi edhe ti vetes këtë fuqi, këtë. E di, jam rrit gjithmonë Nila këtit Adit që nëse ka dalë disa herë për të folur për këtë temë, media tjera, dikur. E kam vezdi këtë që të shes veten si Adi hero. Jo hero. Një sekond. Hero për asfak. Jam i robi zakonshëm, me historinë time, ja dola. Gjusëm po, gjusëm jo, po le të them ja dola. Po, them me shumë e bërtas madje, po jam hero për veten time, po, dhe për familjen time. Jo për tjerët. Tek e fundit tjerët nëse duan ta ngjojnë e këshill, prindrit sidomos për fëmijët e tyre. Po për veten time jam. Po. Ti kishe një këshill për prindrit? Po për prindrit mira. Shiko, në këto daljet e mia që kam bërë raport me këtë temë që po diskutojmë për abuzimet dhe varësinë, unë jam sulmuar në thonjza nga shumë prindër. Ma aty unë kam punuar në mënyrë shumë vullnetare dhe me shumë fëmijë, të rinj. Dhe ka nisur që nga një projekt që kemi pas punuar bashkë. Po. Edhe që nga ajo kohë tash kam pasur mesazhe nga prindër për fëmijët e tyre, thjesht për t'i dhënë një mendim se si mund dali fëmijët e tyre nga ajo gjendje ku ishin. Nga drograt. Po. Dhe jo më larg se i fundit ishte një zonjë nga Durrësi që kishte nipën e vet në Itali. Po çfarë mund të bëjë unë, nuk është se do i shpëtoja, ha. Thjesht ato donin një, si thua, një varse ku të varnin xhaketën e shpresës, apo kishin provuar gjithë metodat. Po, edhe të përkthej Sedra, po ndërkohë unë që e di atë hall më shumë vështirë që një njerëz si puna ime mund të shpëtojë. Problemi është që kjo puna e abuzimit bëhet vetëm për situatën para se të fillosh një la. Se nëse u bëre i varur, them që filmit i kanë dalë titrat. Në rastin tënd për shkak s'ka qenë kështu, dhe në raste të tjera. Si në raste të tjera. Që kanë dalë nga varësit, kanë ndërtuar një jetë, kanë ndërtuar një Ka profil. Po, pra nuk është titra, është gati një moment i ri i filmit, jo fundi i tij. E di, po, okay, ka dhe raste të suksesshme, ha? Se unë nuk hyj ato njerëz që ka pas sukses të jashtëzakonshëm për ato që ka nisa që në fillim pra Nila. Nëse do ishim të rinj, do kishim filluar jetën ndryshe. Një bisedë që kemi pasur bashkë, thash pra që unë kam bezit justifikoj gabimet e mia. Po drejtë e mori duhet të thënë sa gjëra, paktën për pjesën e brezit ton. Mos harrojmë që jemi në vitin 91. Pra, dalim me një sistem, hym në një sistem tjetër. Dhe liria e tepërt që ne u ngarkuam na ballafaqoi në një udhkryq, por që në atë kohë s'kishte semafor. Ndërsa sot rinia prap është në udhkryq, disa prej tyre, por kanë fatin që ka semafor, siç mund të jem unë, siç jeni ju, sepse tani njihet si problem abuzimi me drograt. Kurse atëherë s'kishte kush t'i orientonte, është mirë, keq. Ne thjesht u droguam rreth parë me lirin. Ëndrat që ishim ngarkuar vetes që kur ishim adoleshent, edhe pastaj në adoleshencë çfarë ëndra kishe? Ato them sinqerisht Nila, unë e vuj këtë pjesë, jam i çik kështu pa formë në kokë, s'di. Unë mbaj mend që po futbolli ka qenë një dëshirë ime, atje mas klasës 8 regjistrova emrin për të marrë pjesë në këto një lloj konkursi që bëj për shkollën e mjeshtrisë sportive në futboll. Nuk fitova për 1 centimetër, se kështu ishte atëherë. Dhe do dalë tani te shkolla dhe do...
Jo, po çështja e fati si përmende pak më parë. Do të shkojë po ose kishe shaqe 1 gjatë, centimetër më i gjatë, do kishe pas një rrjedh tjetër fati ndoshta. Po mbas klasës 8, besoj ti e mban mend, Po, në atë kohë funksiononte kështu. Ishte gjimnazi që ti shkoje pa aplikuar. Po. Dhe shkollat profesionale. Mhm. Dhe unë 2 shkolla zgjodha, që më busha një formular. Ishte kjo mjeshtria sportive edhe gjuhë e huaja për anglisht. Që unë anglisht nuk është e lë çitjen atë. Pa, ja po e di pse, sepse ishte e dje që ishte gocë, ishte shkollë gocash. Vetëm për këtë. Dhe këto ishin ato ëndrat që kisha ndërtu për vetën, dhe ndërkohë timoni mori aq shtrëmbur për një. Si përfundim kur shkove? Ja ta them tani. Pra shkollën e mjeshtrisë për futboll dështoj. Kjo nuk u mor vesh sa e kishin marrë për sipër, duke u referuar dhe mesatarës, sepse unë kisha një mesatar, nuk e di mund të kem pas ke 7 a ke 8 në klasë 8. Dhe kjo mesatare sipas degës në atë kohë që quhej lagja, nuk e di e mban mend, që janë to njësit që janë sot njësitë administrative, dhe ishte lagje quhej. Po. Ato merreshin me këto dhënat e nxënësve mesatarja. Dhe i caktonin një shkollë sipas tyre bazuar në mesatare. Tek ishte njëshin, nuk e di se mban mend. Tek një tetori. Po, patjetër. Ka qenë berberani e madhe aty, dhe fasada e xhamit u përdori gjithmonë për afishimin e këtyre rezultateve sipas mesatarëve të degëve profesionale që kishte Tirana atë kohë. Dhe okay, shkova për të parë, thash mos po shoh emrin te kjo dega e shkollës mesme për gjuhë huaj anglisht. Ke shkolla gocave. Shkolla gocave, për gocat patjetër. Edhe kur shoh emrin tim në gjithë ato listë shumë të madhe emrash, ishte emri im dhe një djalë tjetër që kisha po me klasë në 8 vjeçare, që thoshte shkolla e mesme e ndërtimit 8 nëndori, dega për punim druri. Kjo shkollë kishte 3 degë, kishte ndërtimin, topografinë dhe përpunimin e drurit. Dhe dega për punimin e drurit sipas asaj të kohë ishte dega më e mirë asaj shkolle, pra ishte. Nxënësit më të aftë midis të paaftëve, duhet të thënë kjo. Me këtë mesatare. Dhe kam ikë pa qef, fakt kam ikur vetëm nga ajo që vendosi babai. Më mori për dorë dhe krenove, më nderove. Njerëz thjesht, punëtor. Edhe ju bë qefi për të degë. Unë shkova kështu si... Shkove pa qef? Po, pa qef. 2 vite para vazhdova me këtë edukatën që kisha marrë në shkollë. Gjithë ishin të edukuar atëherë për të mësuar, sot edhe prindja. Tjetër pastaj niveli yt i mësim nxënjes. Por 2 vite para e ndoja shkollën në mënyrë rigoroze, pastaj vit 3, vit 4 dhanë ato shenjat e para tek mua që doja të rebelin. Çerek Rrugaçin. Etj. Dhe pastaj mora këto drejtimin e gjërave që kishin bërë me lirin, për shembull. Pëlqente tikja, Mila. Pypja autobusit tikja Durrës. Vetëm. Kisha qef tikja, qifsha... Tikja nga i realitet që ishe. Nuk ndjeje që përkisja. Edhe mbaj mend sa aktivitete që i bënë në mënyrë kështu private me çunat e klasës, kuptoj kemi pasik ndajt në mënyrë kështu autonome, të pa organizuar për shkuar tek hoteli lart në hotelin e se më mend unë emrin po. Jo, ka pasur hotelin e Dajti, ka qenë kështu një kamp. Okej. Kamp ku na çonin këto shkollat e mesme dhe 8 vjeçaret, na çonin gjithmonë një fundjavë atje, kuptoj, shkon diel. Aty bënte një kështu ambient i bukur, sepse aty kërcej, kishte muzikë live, vinte një band nga Tirana, një sallë me një kapanon gjigant, me tavolina, edhe flinim në kamp. Edhe mbaj mend që donim organizojë një aktivitet të tillë vetëm, ja 10 çuna klase morën bukë me vete, ikëm atë as ta prisë as kush atje. Edhe rrezikum të flinim jashtë, ka qenë dimër. Pra gjitha këto në kuadër të kësaj gjës për të ikur nga shtëpia,
Ti nga shtëpia. Cila ishte Nuk e di këngë? si e lexon ti këtë. Nevojë për të ikur, shumë e qartë. Cila ka qenë kënga e parë që ke mësuar anglisht? Shiko, unë kam përshtypjen që me asaj kujtoj ka qenë The Animals, që një band amerikane, House of the Rising Sun, po mos më pyet për tekstin sepse unë dhe sot e kësaj dite nuk di të këndoj. Jo, nuk dua të këndosh. Jo, Dua vetëm të kuptoj se ç'të tërhoqi tek ajo këngë. më tepër jo, shiko, atëherë e dëgjoni muzikën mekanikisht, nuk është se ishim taft, kuptonim se ç'a, thjesht ishte rock, ajo është balad për të qenë, por mbaj mend që në atë kohë fillova të rria të organizohesh me disa çuna që ne quheshin në atë kohë metalar, që dëgjonin muzikë heavy metal. Edhe dikush nga rrethet tona shoqërore që ishin prindrit i çik më në nomenklaturë, që kishin atë mundësi për të siguruar një kaset. Diqëm në ran dorë një kaset që ishin këngët më të bukura të shekullit. Edhe mbaj mend që ka qenë kjo në vend parë. Kjo House of the Rising Sun, ka qenë Rolling Stones, se harrova emrin. Këngë e famshme. Okej, tani duhet të kalojmë një moment E tjetër. kalojmë këtë se s'po pëlqej edhe mua. Jo, nuk më pëlqen thjesht për çështje kohe, unë do doja të ndaleshim pak tek një moment që ne kemi folur bashkë, nuk e di, Po. në një nga eventet e radios. Kontakti yt me leximin, mua më ka bërë shumë përshtypje. Me leximin e vërtet. Pavarësisht se ti mund të kishe lexuar libra, po Ja, edhe kjo është një moment që s'kam qef ta. nuk e qef ta ndash. Jo, do ta ndajmë patjetër, po në mënyrën Okej. time patjetër. Se disa bezdije kam këtë situatën, gjithmonë i referohem asaj që ti shikon nëpër ekrane. Pra kjo tendenca për të treguar gjithë sipas po flas për nivelin tonë, ëh. Po flas për ata që janë të lexuar me të vërtet, po kjo tendenca për të treguar që jemi të lexuar, lexojmë. Nuk e thash këtë. Jo, do ta them unë. Më bëri mua përshtypje kontakti yt me librin. Që unë di të them vetëm këtë që në klasën e dytë ose në klasën e parë ku mësuam ABC-n, di që i mat më ka marrë për dorë dhe e mbaj mend librin e parë që kam lexuar. Dhe Cili ka qenë? ja ta them tani. Kam marrë për dorë dhe më ka regjistruar te biblioteka e lagjes numër 9 që është afër shtëpisë time, që ndodhet aty kur shkon tek 8-vjeçarja se rrova. Shumë afër shtëpisë time, e famshmja biblioteka e lagjes 9 që është sot kësaj dite. Edhe kam marrë Aventurat e Cipolinos. Më shfiksu këtë libër, ku e di. Dhe ti e mban mend ato kartelat e regjistrimit, që ti merri një libër ku bibliotekarja ta shnonte aty, edhe thoshte do ta sillësh filan datë. E ktheje dhe e regjistronte, merri libër tjetër. Kështu ka qenë procesi i leximit. Kështu që Kjo është historia jote me librin e Kjo parë. është historia e librit të parë. Pastaj nuk se kam qenë një lexues librash të natyrës që po, më ka pëlqyer letërsia për 2 ciklet e shkollës që kam mbaruar. Dega ime që preferoja. Madje them edhe një detaj që ka të bëjë me hartimet për shembull. Të vetëm hartime që nuk dija të shkruaj ishin hartimet ku ishin tema me partizan për shembull. Do të mësuesja. Leja fletë mbosh, smjeve. Atë tema pastaj me nuanca kështu poetike që ku ma jepte. Okej. Që po në 2 faza ku libri ka qenë shumë afër meje, dhunshëm, jo se shkova te libri, por erdhi libri tek mua. Ka qenë 2 situata, ka qenë shërbimi i dërgueshëm ushtarak të burgu. Dhe unë gjithmonë kisha kështu si hilen time, që mund ta bëj kushdo në atë kohë, kur bëra ushtari viti 2, i vura syrin bibliotekës së repartit. Pra pjesës, le të themi, të zbavitjes që kishte çdo repart në atë kohë. Kishte bibliotekën, kishte sallën e bibliotekës, kishte një tavolin ping-pongu dhe ishte sallën e televizorit. Ato të i mora unë, të i menaxhuar. Për të menaxhuar. Po, menaxhim. Por po flasim 89-90, 2 vite që kam bërë shërbime të dërgueshëm, por po flasim për ca libra që aty në atë bibliotekën e repartit ishin vetëm libra politika, shumica. Po. Dhe kisha edhe libra artistik, po gjithmonë ato librat artistik njëra ti e di si janë. Në atë kohë ishin dobët. Po
librat Okej. me të indoktrinuar me politikë komuniste. Artistik ishin, po çon si ka, shiko, mjafton të lexosh libra sepse në librit mëson se si çprehesh nesër pas nesër. Apo. Po. Pra, të kuptosh se si është drejtshkrimi. E para punës në libër ti mëson çton dhe fjalorin tënd. Unë kështu e kam parë librin gjithmonë. Pastaj po flasim për libra klasik që nga lexu gati Treqeriku i botës, nuk e di, Tre shokut, Tre markut. Arku i triumfit. Sa më mend. E qenë librat e Jack Londonit. Kështu që kanë qenë lexime komplet pa Në atë kohë. Kur ishe ushtar. Pastaj periudha më e mirë me librin, nuk e di, që është një lloj, e kemi diskutuar edhe herë që ka një ironi brenda gjithë kjo, kuptosh, pra që e them edhe sot edhe kësaj dite, pra vendi më i lirë ku ti lexon është burgu. Po. Që nuk e di se si mund ta gjej sot atë gjendje të trurit që nuk e gjet dot jashtë për të lexuar. Unë nuk lexoj më Nila, lexoj, kam kohë që s'lexoj, sinqerisht. Tek tuk ndonjëherë, po do flas edhe për këtë pse nuk lexoj më tani. Jo se nuk dua, po tani libri është i shenjtë Nila. Librin ose lexo ose lexo. Dhe me që po më pyet dhe unë nuk jam ai personi që flas shumë superlative për librin, po duhet fol për librin shumë mirë. Po s'jam unë ai. Kështu që librin ose lexo ose lexo. Dhe kam thënë këtë që libri ka dy funksione, të të hapi syt dhe të mbylli syt. Dikush e lexon për të hapur syt, dhe ky është libri. Ky është varianti i mirë për lexuar librin, dhe ai për të mbyllur syt që është kur ne lexojmë që të na zë gjumi natën për shkak. Nuk e di, ndodh kjo? Po ndodh shumë. Po cili ishte libri që kur ishe në burg, lexove dhe dhe ti hapi syt? Kjo është histori në vetë, është e gjatë, po nuk shumë e qef me veten time e them e diskutoj sa herë si histori, por që është e gjatë dhe nuk ka shumë vonë si u bëra pjesë e bibliotekës së burgut të tash. Unë kam qenë në një dhomë ku përballë kisha një qeli. Dhe ku kaloja për të bërë veprimet e mia, shikoja aty një qeli që kishte një tavolinë druri, një dollap, ca sergjen mur, dhe ca libra të zverdhur, të grisur, që s'përdoreshin më, të konsumuar. Ndërkohë, gjë e parë që të vjen në orë, në libra që shtykohen. Edhe ky ishte sebebi pastaj që kërkova takim me psikologen e burgut, edhe fati deshe që mbas disa kohësh këmbguljesh, sepse në atë kohë Bashkimi Evropian e kishte kështu si kusht që burgjet kishin bibliotekën. Por problemi është që në regjimin e brendshëm nuk mund të vinin dot një përgjegjës të jashtëm, po duhet një burgosur që menaxhonte që shpërndaten e libër, që nuk ose kërkonin libër aty. Po mbi të gjitha kjo jo vetëm për, nuk e bëra vetëm për librin, po e bëra sepse doja të kisha të jetoja shumë gjatë vetëm në bibliotekë, se unë dilja nga dhoma ime, shkoja te biblioteka që ishte përballë meje, që ishte përballë ajo qeli, isha vetëm. Edhe nuk përzihesha pra me muhabetet e burgut e tërë. Kështu që ishte një rast shumë i mirë që unë të isha shumë afër librit, pa erdhi te libri kemë jo sa shkova unë te libri. Dhe ndërkohë ti fillon lexon këto librat për të kaluar kohën. Dhe një moment mirë kur u gjet ky robi që do drejtonte bibliotekën, sepse kishte fond librash në atë kohë kur hyra unë. Masi u gjeta unë, ç'ndodhi pastaj drejtoria e burgjeve nëpërmjet atyre financimeve apo këtyre kërkesave që i bën Bashkimi Evropian, u gjet një fond nga Bashkimi Evropian për të ardhur në një bibliotekë, një fond i jashtëzakonshëm një librash. Jashtëzakonshëm, shumë libra. Libra nga më të ndryshëm, artistik, didaktik, letërsi. Dhe aty pastaj fillova, më pëlqej kjo pjesa, e kisha filluar vetë herë, kupto? Fillova duke bërë skica, duke shkruar skica për ato miqtë e mi të burgosur, kupto? Që në heshtjen time, kupto? Ato karakteristikat, sjelljet, dhe kisha qejf të hidhja në letër. Siç duket kjo filloi më japi këtë dëshirën për të rënë kontakt me librat psikologjik.
Edhe aty pastaj kam rënë në kontakt me këtë autorin, që ta them pak më vonë është. Me Erik Fromin, nuk e di e ke dëgjuar. Patjetër. Ah, Cili libër të ti? shiko, aty ka qenë, duket ka qenë një gjuarruar. Po. Ka një dy ai që sa ai është kështu tip nxënës si Freudit. Po, studenti Freudit. Studenti Freudit ka qenë. Dhe çka konstatova vite më vonë, që se kam pas ekspertizën për të kuptuar se ç'është përkthimi, dhe nuk e di, po siç duket ato 6-7 vëllime të atij autori që ndodheshin në Burg, në atë bibliotekë, pas kanë qenë përkthimet më kryevepër të këtij robit me emrin Erik Fromm. Se kur e kam kontaktu Erik Frommin shumë vite më vonë, për shefin tim, që i bleva ca libra, në vërdallë rrugëve të Tiranës, janë skandal, Nila. Përkthimet janë të po. po. Ose unë jam lodh, ose s'kam aftësi më për jashtë për ta kuptuar, po jam i sigurt që kjo është, sepse libra që kam lexuar ai ishin aq thjeshta për të kuptuar niveli im, Dhe që kuptove ti për veten atë kohë, duke lexuar Erik Frommin edhe autorë të tjerë? Kam parë ca intervista me ca student, më shumë shoh stacionet huaja, italiane, që e kuptojmë që gjuhën, që e kemi mësuar thjesht dhe italisht e kemi mësuar nga televizioni, nuk e se. Edhe mbaj mend që bënin ca intervista me ca student të psikologjisë Nila. Edhe nuk e di, dhanë një përgjigje që i kam dhënë dhe unë vetes time dikur, raport me psikologjinë, që e bëjmë këtë shkollë dhe këtë deg sepse duam të njohim atë që kemi përballë. E vërtetë është? E vërteta është që ata që studiojnë psikologji kryesisht e bëjnë shkollën për të kuptuar veten dhe mbasi e kuptojnë atë, duan të kuptojnë atë përballë. Kjo është e para. Po. Unë për veten time kështu fillova të lexoja se doja të njihja veten. E njohe? Vështirë është Nila. Se njoh veten Nila, shpeshherë. Po, nga aq sa një, çfarë mendon për veten tënde? Se di, nuk e di jemi vërtet Nila, nuk e di, sinqerisht. Kam frikë të bi në nivelet e një mashtrimi që sapo thash më lart. Pra, du të jem rob i thjesht Nila, në kuptimin që si jam i lexuar Nila. Madje unë kam i shprehën nëse do ta dish. Jam aq i lexuar Nila se kam kompleks të them që jam dhe ignorant. Kështu që nuk e di se s'du të im shoj punës librit se s'du të dal keq kur jam njëri që nuk po shkosh drejt mirës Nila, jo vetëm librit bën të mirë. Po. Se po ta shikosh përballë teje, përballë meje, në realitetin e sotëm ti ke njerëz që janë ministra, shumë të lexuar, që kanë bërë shkollë, kur vjen puna dalin korruptum. Pra të rroft libri që ke lexuar funditës. Kështu që jo vetëm libri, duhet të mbështetemi ke libri që të bëhemi të mirë. Jo, historia jote me librin ishte interesante. Dhe se si ty të ka ndihmuar të jepje kuptim ditëve të tua në burg edhe pastaj që fillove të bëje skicat për shokët e tu të burgut. Domethënë, po kjo është një histori shumë e bukur për mua. A di? Po, Nila. Me një njeri si ty, sigurisht që intervista mund të ishte shumë herë më e gjatë, edhe mund të kërkonim shumë kohë. Por emisioni Fije Jete ka vetëm një orë në dispozicion. Po e di. Me paketë si themi. Edhe na duhet ta mbyllim sepse është ora 22:00. Mbyllim. Për mua ishte shumë kënaqësi që kisha në studio një njeri të vërtet, të rëmujshëm, të hallakatur, të përullur, që jo gjithmonë bie dakord, po zgjedh mënyrën e vet për ta. Jam në kaos Nila. Nuk e mohoj këtë. E kam kokën në çorap. Okej, në një emision si Fije Jete ku përpiqemi të kopsisim gjërat nga minuta e parë në minutën e fundit, ishte kënaqësi të kishim një njeri në kaos.
Dhe jam në kërkim të rregullimit të skedarëve, po, që s'ka për të pas kaq kohë sa ti rregullosh, kështu që do ta lë rrëmujku. Nuk i dihet. Jo, nuk i di. Adi, shumë Faleminderit faleminderit. Nila. Natën e mirë nga Fije Jete dhe nga Paper FM. Ky emision mundësohet nga Konrad Albania.